Me gjërat nuk i honeps dot. Kë sheh më shumë kështu? Ë? Kë sheh më shumë kështu brenda? Po, mbetet për të parë sonte, se tani të gjithë të Që nuk pret, qeshin, pret. Të gjithë më duken mirë, më janë sjellë mirë me mua, sado që ca janë afruar, ca s'janë afruar shumë, po që nuk Nuk e është pas e fërkimet pa domosdoshme. nevojshme në sensin Jo, nuk ndryshëm. kam pasur fërkime se nuk kam asnjë lloj arsye, domethënë as më ka cënuar njëri diku që t'i kthehem edhe As nuk janë kthyer kot, apo të janë kthyer? Ë? Angelo, rregullo mikrofonin. A të janë kthyer kot apo jo? Jo më, thjesht e shohin dhe kështu, nga që jam e qetë si person, edhe thonë me këtë s'kapem dot, me këtë du ta mbaj mirë, me këtë më intereson për këtë, po kapem me këtë vajzën e qytetëruar edhe që s'flet shumë. Se i dukesh si kështu, hajde se e marr këtë. Mendoj që je njeriu më i rrezikshëm brenda. Po të dua, mund të jem. Po, mendoj se ajo është zgjedhja më e zgjedhja është sigurt, kupton, bësh, shiko, bësh shumë lehtë i keq me një person, mendoj. Po aftësia e dikujt, mendoj se është durimi edhe të studiuar gjën që ta mbash veten nën kontroll, kupton? Të tregosh këtë aftësinë që jo çdo lloj gjëje, domethënë unë një zgjidh me qetësi edhe me argumente edhe duke biseduar, nuk kam nevojë fare të agravoj apo të dal, domethënë direkte në sherr. Nuk jam kështu. Mendoj